Puna e dytë që na shton imanin, që na shton besimin, është studimi, meditimi i tërë asaj çka është thënë në Kur'an. Me u ndal me marr, me lexue, me studiue, me hulumtue dhe me kuptue Kur'anin, se ka met Kur'ani një libër në për rafta. Edhe njerëzit ja kanë qitë aty një farë tentene apo një diçka ku ta diun e këtu njerë ja u qitshin, edhe nuk e prekshin kur Kur'anin dhe thëshin leja atje nalt mos e prek. Kur'ani nuk lihet nalt e mos me prek, po qitet poshtë, edhe preket, edhe lexohet, edhe studiohet, edhe meditohet çka konte. Dikush po e lexon që po te kum lexu 10 herë Kur'anin. A ke përfituar? Ja shumë valla, se nuk mu dok diçka fort, si libër i thjesht. Po ti as nuk e dik me lexue, se ky nuk është romani i një autori, një shkrimtari. Po ky është libri i krijuesit për krijesave. Andaj lexoje me vëmendje. Lexoj fjalët e tij dal nga dal edhe kuptoj ato. Ku nuk i kupton, pyeti ata të cilët dinë më mirë se ti. Dhe studimi i Kur'anit, padyshim se atyre që kanë mendje të shëndosh, atyre që janë të logjikshëm, atyre ja ushton imanin. Allahu i madhruar thot: Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ky është libri, thot Allahu, të cilin të bereqetshëm ta kemi zbrit ty o pejgamber. Për çka thot Allahu? Që ta studiojnë njerëzit. Që ta studiojnë njerëzit atë lëndën që është brenda në Kur'an, për mbajtjen. Ta studiojnë Kur'anin, edhe të marrin mësim nga ajetet, nga faktet kuranore. Dhe ky është një libër për ata që kanë mendje dhe logjik të shëndosh. Liyatadhakkara ulul albab, të marrin mësim, të marrin nasihat në Kur'an. Kush? Ata që kanë mendje, ata që kanë logjik, edhe ju funksionon mendja logjika. Por ata, nëse dikush e merr Kur'anin dhe lexon si Kur'anin, me thonë e lexua një libër 600-700 flet, ai s'përfiton prej tij. Por ai që e merr Kur'anin dhe mas çdo fjale apo çdo pikë aty ndalet edhe mendon çfarë kanë, atij i shtohet imani dhe i shtohet dashuria edhe më e madhe ndaj Allahut. Pastaj Allahu thot: "Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha." A nuk e studiojnë me vëmendje Kur'anin? Por jo, thot Allahu, ato janë zemra që kanë në vete dryunat e tyre. Dhe thot disa nuk e studiojnë me vëmendje, nuk e lexojnë me vëmendje, i kanë zemra të mbyllur me dry dhe nuk dëpërton fare Kur'ani në zemrat e tyre. Shkaku i tretë, puna e tretë që na shton imanin, është mendimi dhe meditimi i thellë në krejt ato çfarë ka kriju Allahu xhaleshanuhu në gjithësi.